Nëse jeni në kërkim të një vendi ku ju mahnit me detin, liçenin, lumin, natyrën e egër, turizmin bregdetar, historik dhe kulturor, Shkodra është tipike nga ato raste kur natyra është treguar shumë bujare, duke I dhënë asaj bukurinë të shumta. Ndodhet vetëm 5 km larg Shkodrës, është nga ato bukuri e cila shfaqet si një afresk me liçenin, malin, ajrin e pastër, duke e kthyer këtë vend shumë joshës, jo vetëm për shkodranët, por edhe shumë turist nga të gjitha trevat shqiptare dhe përtej tyre. Shiroka është një zonë peshkatarësh, por jo vetëm. E pozicionuar në perëndim të liçenit të Shkodrës, pasi lë urën e Elbunës dhe merr rrugën në të djathtë, të shfaqet Shiroka, një nga lagjet më të veçanta në kryeqendrën e veriut. Shiroka ka qenë një fshat peshkatarësh, emri të cilit ka ardhur nga shintori Shënroku I Montpellies. Shiroka të ofron variacione, pasi mund të bëni plazh, të merreni me peshkim, të bëni shëtitje me varg, të ngjiteni në mal, apo të pedaloni. E sidomos tani, me pedonalen e re, e cila ka nxjerrë në pa më tepër bukuritë e zonës. Me siguri një ndër bukuritë që do t'ju tërheq vëmendjen do të jetë edhe mozaiku I shtruar me motive të qilimit, një ftesë për të hyrë në traditën e zonës. Në fakt, për banorët dhe vizitorët, pedonalia është qendra, sepse të gjitha rrugicat të nxjerrin aty. Investimet e viteve të fundit kësaj zone I kanë ndryshuar faqen duke I dhënë një rrugë të re. Pedonalen e brigjeve të liçenit, rehabilitimin e plazheve të vogla duke e kthyrë në një vend të denjë, jo vetëm për të kaluar një ditë ndryshe. Fundmi, qilimi shqiptar në sheshin e ri në Shirok, frymzuar nga identiteti kulturor I zonës, nominohet për çmimin prestigjoz të arkitekturës botërore. Projekti I rikualifikimit urban të Shirokës e ka kthyer në qendër turistike, argëtuese dhe të pasur me aktivitete sociale në shërbim të komunitetit. Fshati Shirok, sot lagje e qytetit, e pasur me kulturë dhe me histori qindra vjeçare, është magjepsëse dhe mbetet një krenari e dashuri më vete për shkodranët. Liçeni I Shkodrës dhe kryesisht zona Shirok-Zogaj përbën një kompleks habitatesh të shumtë, të përshtatshëm për praninë e një larmie organizmash të gjallë.
Për lishenin e Shkodrës, njihen afër 850 lloje bimore dhe 600 lloje shtazore. Në pelgun e lishenit të Shkodrës, njihen rreth 1900 lloje bimore dhe ndoshta 3500 deri në 4000 lloje shtazore. Kjo pasuri e faunës dhe florës e bën këtë zonë me një ekosistem shumë të veçantë dhe atraktiv. Pjesën veri perëndimore të lishenit ndodhet fshati Zogaj, meqense kjo pjesë e bregut të lishenit është vend kurativ me mikroplazhe të ndërtuara mbi zhavor, ajo ka tërhequr shumë vëmendjen e vizitorëve të ndryshëm, sidomos qytetarëve të Shkodrës në ditët e nxehta të verës. Duke parë gjithë këto vlera dhe mbreti i dikurshëm i shqiptarëve, Ahmet Zogu pati ngritur në Shirok, një rezidencë verore.